Kupa e Shqipërisë e fituar pas ditën e së mërkurës në stadiumin Elbasan Arena nga ekipi e futbollit të Vllaznisë për femra, është trofeu i parë që vjen në Shkodër vetëm pak ditë pas 98 vjetorit të klubit Vllaznia, sukses të cilin pritet ta shoqërojë edhe skuadra të tjera, por padyshim që edhe vetë futbollistët e kësaj skuadre, të cilat kanë garantuar se do sjellin në Shkodër dhe titullin kampion. Pas kthimit në Shkodër, tre protagonistë të kësaj skuadre, trajneri Nikolin Leka dhe dy futbollistët Ardiola Raximi dhe Wendy Muja, ndajnë emocionet e këtij suksesi me shikuesit e TV Njëçanu. Ishte kuriozimi një punë po diskutim të lodhshme, por në fund është knasia që fitohet kupa. Sa do këto vajza kanë fituar kupa edhe tjera, vite tjera, por gjithmonë ka knasinë vetë çdo kupë që marrët. Vajzat u futen pak si të kontraktume, duke ndoshta mund të kenë pas shumë pak emocione. Normalisht është një finale që nol në shumë ekipe, por në pjesën e dytë, më mirë me thënë në gjysmën e pjesës së parë, këto vajza dolën lojën e vet dhe pjesën e dytë realizuan gjithçka në favorin tonë. Kënaqësi për mu që mora kupën, është viti i parë që unë marr kupën dhe një medalje, edhe kënaqësi e dytë që unë nuk e moj pa prekur rjetën të shësa ndeshje. Në motivan, edhe që përsojmë që të marrëm edhe kampionatin. Në fakt, çdo finale kam opcionet e veta, këtë nuk quhet finale, por ne treguam së mirë pjesën e dytë në fakt, se pjesën e parë kishim emocione të shumta, kështu që rezultati tregon vetën. Vllaznia do bëjë detyrat e saj, neve stërvitemi dhe do tregojmë në cilësitë tona. Duke lënë pas finalen e kupës, futbollistët kuqeblu kanë nisur të mendojnë më një herë për kampionatin, ku në fundjavë do luajnë derbin shkodran duke pasur përballë ekipin e akademisë Ajax Shkodra.